Ndërkohë, përgjatë vitit, një ndër BTA-t më të mirat pakta të njohura në publik është Komisioni Inceneratorëve të drejtuar nga opozita, ku ish zyrtar apo zyrtar të lartë dhan edhe dëshminë të tyre. Një ndër ta është Edhar Ben Ametaj. Por ndërkohë, kur ky i fundit u akuzua se ka kryer korrupsion, e po ashtu që prokurorët të SPAK-ut kanë fshehur dokumente për të, opozita nuk kërkoi që ai të largohej nga parlamenti. Mbaj mend kur doli vendimi për ju që ju akuzoheshit për korrupsion madhor, majoranca ishte e para që kërkoi largimin tuaj nga parlamenti. Pse po e amniston opozita Arben Ametajn? Jo, absolutisht ju keni qenë këtu dhe në mënyrën më të përsëritur e kam denancuar dhe e denancoj. Prist, them një gjë. Un kam qenë kryeministër dhe problemin e njoft më mirë, e njoft total në shterruse se si është procedura e vendimarrjes. Arben Ametaj është në treshen më kryesore të djegësve me Edi Ramën, Angela Garçin, Arben Ametin. Pse është Arben Ameti? Edhe kam shpjeguar këtu. Sepse pa firmën e Ministrit të Financave, nuk mund të merret fondi rezerv i Këshillit Ministrave. Edhe po doj kryeministri me marrë, dhe po të firmos kryeministri, në rast se nuk firmos Ministri i Financave, asnjë qindark nuk preket nga i fond. Parat e fondit rezerv janë marrë dhe ndërguar në Ministrin e Mjedisit, me firmë të Edi Ramës dhe firmë të Arben Ametit. Arben Ameti pra është një nga tre strumularët më kryesor, i pari është Rama, pa diskutim, të aferës së djegësve. Sikundër, a i mashtroj në nënbetim, mashtroj në nënbetim se nuk njifte Zotën apo mërtirin, nuk i njifte. Në një kohë kur ai kishte qenë në makinë me ta kur është përmbys makina, në një kohë kur Zoto ka qenë menaxheri Hermsit dhe pikrisht biletat e Zotos ishin fshehur. Po më falë, kujt i thush? Tu thush atyre që thanë prokurorët s'kan asnjë përgjegjësi për fshehjen e dokumentave, pa ta janë pjesë e organizatës kriminale të djegësve, prokurorët vetë. Këtu para jush kam deklaruar se skapi është i kapur ka me kokë nga djegësat, afere e djegësve. I kapur ka me kokë, si mund të fshihen dokumentat? Si mund të thuhet, sepse kjo ka një dëshmi në betim, ky është betuar para komisionit se do thotë të vërtetën. Mjafton kjo për t'i hapë çështje penale. Kurse ata thanë që nuk e kemi në hetim, dhe pse të nxorëm, janë po jetojnë në tre kolona, katër kolona, ajo është që seksion strikt i partisë. Tani, me thuj mua, pse më të shtrosh ti mua? Si jo, shiko si është puna. Gjithë betejat që u bë, që Edi Rama bëri për skapin, e bërit pikrisht për këtë çështje, vratë parë. Sepse, në qofë se Ametaj merret i pandehur, Rama automatikisht merret i pandehur. Për atë firmë që Ametaj merret i pandehur, nuk mund të merret posumuar dhe Rama. Kanë marë fondin rezervë. Dhe Agaçi, ndaj dhe Ametaj ka imunitet të plot, ju u falënderoj që më shtrove pyetjen, por nuk bëhet gjithë beteja që u bë për skapin e partis, u bë pikrisht për t'i pret çdo mundësi arrestimit të tjerëve. Ju e keni qartë, akuza fillestare është për korrupsion, qofse merrni ju aktin e prokurorisë. Vetëm për korrupsion nuk hetohen ata.
se po fole për korrupsion, do shkosh tek Ahmetaj dhe Rama dhe Agaci. Nuk ka asnjë tendencë për të mbrojtur Ahmetajn. Kategorikisht, është strumullar. E them me bindjen më të plot. Por problemi është se është Rama mbite. Për të njëjtin përgjegjësi, Ahmetaj nuk ka një përgjegjësi ligjore me dokumenta më të veçantë se Rama. E ka sa Rama. Por Rama më të madhe, sepse Rama ishte kryeministër. Duhet të jemi shumë të kthjellët në çështje. Daniela Maloku, Report TV. Zoti Berisha, ju folët pak edhe